Ka hyrë zyrtarisht në fuqi ligji për llogaritë e pagesave me shërbime bazike i miratuar nga kuvendi në dhjetor të vitit të kaluar. Ligji parashikon një sër lehtësish për disa kategori qytetarësh që të hapin llogari bankare. Por se çfarë do të përfitojnë konkretisht dhe kush janë kategoritë përfituese, ne do të zhvillojmë një intervistë me zonjën Marieta Karapanço, drejtore e Departamentit të Menaxhimit të Produkteve dhe Institucioneve në Credins Bank. Zonja Karapanço, cilat janë disa nga procedurat që duhet të ndjekë pensionisti për të çelur një llogari bankare në Credins Bank? Atëre procedura për çeljen e një llogarie bankare është shumë e thjeshtë. Mjafton që pensionisti të vijë me një mjet identifikimi, pra një degë banke, dhe natyrisht të shprehë qëllimin për hapjen e llogarisë, që është kalimi i pensionit nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore. Banka Credins ka një historik shumë pozitiv në bashkëpunimin me Institutin e Sigurimeve Shoqërore. Është një marrëveshje konsoliduar kjo në vite që daton nga viti 2017 për kalimin e pensioneve dhe natyrisht është një procedurë që ndiqet nga të dy institucionet. Pra, për pensionistin është shumë e thjeshtë paraqitja pranë një dege banke dhe nuk është e nevojshme që ai të prezantohet pranë degëve rajonale të Institutit të Sigurimeve Shoqërore. Në këtë mënyrë vetë banka vazhdon procedurën e cila mbyllet nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore dhe bëhet pastaj kalimi automatik i pensionit në çdo datë 20 të muajit pasardhës. Duhet theksuar dhe një fakt tjetër që Banka Credins bashkë me Institutin e Sigurimeve Shoqërore ka vendosur komunikimin online për këtë proces. Në momentin që prezantohet një kërkesë në sportelet e bankës për kalimin e një pensioni, ajo çohet direkt në mënyrë automatike dhe më pas ndiqet procedura dhe mbyllet në një kohë shumë të shkurtër. Aktualisht ne u shërbejmë gati mbi 20.000 pensionistëve në Bankën Credins, të cilët marrin pensionin dhe përfitojnë kushte lehtësuese për këtë shërbim pranë Bankës Credins. Llogaria e tyre është me zero komision, natyrisht, dhe komisioni mirëmbajtjes gjithashtu është zero. Duke marrë shkas nga ligji i cili u miratua dhe hynë sot në fuqi për llogarinë e pagesave me shërbime bazike, kjo kategori e pensionistëve do të përfitoj një gamë akoma më të gjerë produktesh me kushte lehtësuese, pra me tarifa zero. Jo vetëm marrjen e pensionit, po dhe shërbimet të tjera që ofrohen në sistemin bankar. Cilat janë disa nga facilitetet për shërbimet e ofruara për pensionistët? Atëherë, siç e përmenda edhe më sipër, pensionistët kanë një facilitet shumë të rëndësishëm që me çeljen e llogarisë së tyre bazike nuk paguajnë komision. Tarifa është zero dhe mirëmbajtja e kësaj llogarie për qëllimin për cilin hapet, që është marrja e pensionit, është zero. Menjëherë me hapjen e llogarisë, pensionisti përfiton dhe kartën e debitit, e cila lëshohet me komision zero, dhe i shërbem pensionistit për tërheqjen e fondeve të tij në të gjithë rrjetin e ATM-ve të Bankës Credins në Shqipëri. Gjithashtu në këto kushte ne sugjerojmë që pensionisti përveç këtyre faciliteteve të përfitojë edhe shërbime të tjera që ne i ofrojmë në Bankën Credins për gjithë pjesën e klientelës sonë, të cilat janë pagesat utilitare, shpenzimet, pagesat për shpenzimet e ujit, pagesat për shpenzimet e dritave, të telefonist fikse apo telefonist celulare. Duke qenë se Banka Credins ka një protokoll marrëveshjesh me kompanitë utilitare, atëherë një shërbim që mund t'i ofrohet pensionistëve në këto kushte është debitimi direkt, që ai lidh një marrëveshje me bankën në këto kushte dhe është dakord për kryerjen e pagesave nga llogaria e tij në favor të kompanive utilitare për shpenzimet mujore që ka. Unë mendoj që është shumë e rëndësishme pasi këto bëhen pa kosto, bëhen duke mos qenë prezent në bankë në mënyrë automatike. Kështu që është një shërbim që ndoshta pensionistët nuk e kanë ndjerë deri më sot, është një shërbim që nuk do t'i kushtëzojë ata të mbajnë rradha në përdyer të kompanive për të bërë pagesat e tyre utilitare dhe i krijon një lehtësi në jetesën e tyre të përditshme. A do ketë një kozgjatje ky proces? Atëherë, llogaria e shërbimeve bazike është prezente që sot në gamën e shërbimeve që ofrohet në Bankën Credins dhe natyrisht është një shërbim pa fat për aq kohë sa do të përdoret për qëllime të caktuara sipas ligjit. Në rastin konkret që folëm për pensionistët, për qëllimin e marrjes së pensionit. Përveç pensionistëve, cilat janë kategoritë e tjera që përfitojnë nga ky ligj? Atëherë, nga ligji për llogarinë e pagesave me shërbime bazike,
përveç pensionistëve përfitojnë edhe target grupe të tjera klientësh, janë pikërisht ata njerëz që përfitojnë mbështetje nga skemat sociale të qeverisë. Përveç hapjes së një llogarie bankare, një tjetër objektiv i këtij ligji është edhe rritja e përfshirjes financiare të popullsisë, duke krijuar lehtësira për kategori konsumatorësh, por po ashtu shtimi i numrit të llogarive bankare dhe përdorimi i kartave si mjet pagese vlerësohet edhe si mundësi për të ulur përdorimin e parave cash.